إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وقائدنا ومرشدنا محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته وكثرة مخافته ولزوم أوامره، فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين ووصية الله في وفيكم أجمعين. أما بعد، فلندريم يتقن الله أتى فلندرويم غاي فلنديم دو زمكر كورم Te Allahu kërkojmë strim nga vepra tona të këqija si dhe nga e keqja vetës tonë. Atë që Allahu e udhëzën, nuk ka kur që mund të devjoj. Kurse atë që aje humë për shkak të këqijave të ti, nuk ka kur që mund të udhëzën. Dhe dëshmojmë se i dërguari, udhëheci dhe udhërëfyrësi i unë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, është rob dhe i dërguari ti. Ai e komunikoj i shpallin, e kreu emanetin, e këshiloj ümmetin, luftoj për hir të Allahut me gjihad të vërtet, dhe në lanë në një rrugë të ndritur ku nata e saj është si dita e nuk rëshqet nga ajo përvesë ndë një shkatërruar. Pikës pari këshiloj vetën, pasta jubët, keni frikë dhe respekt mandaj Allahu të madhrumar, të kryni urdrat e ti dhe të ndaloni nga haramet ndalesat e ti, sepse këto janë shenja e besimtare dhe njëriu dëvatëshëm, si dhe porosia e Allahu të madhrumar ndaj meje dhe ndaj jush. Dhe ju porosis, që ti fali namazet, sepse namazi është shtylla e islamit, nuk ka hisën e islam ai i cili nuk i fal namazet. Dhe ju porosis që të punoni për këtë jetë sikur do të jetoni për gjithmonë, ndërsa të punoni për jetën ardhme sikur nesër do të vdesni. Vëllezër dhe xhamati të nderuar, e kemi filluar një temë para dy apo tre xhumave, një temë që është shumë e rëndësishme e sot do ta përmbyllim. Por edhe pse po e përmbyllim sot në këtë xhumë, kjo është një temë më të vërtetë që muslimani ka nevojë për të gjithmonë, tën jetën. Sepse është bazë e fesë, aja është pra në nështrimi ndaj pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem dhe raporti jonë, sjellja jonë me pejgamberin sallallahu aleyhi vesellem. E kemë përmend deri sot dikun afër 15 pika të rëndësishme të cila kanë të bujnë me raportin me sjelljen tonë ndaj pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem. Po i përmendim edhe disa për e tyre dhe kështu të abim një përmbyllë të kësaj temi. Duhet të kemi kujdes që mos të ngritim zërin kur të dëgjojmë fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thënjet e tij, sepse Allahu dhul xhelal i urdhëroi sahabët derisa ai ishte me ta në mesin e tyre që mos ta ngritin zërin para zërit të tij. E ju than: "Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi." O ju që keni besu, mos e ngritni zërin tuaj mbi zërin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra respektoni atë, dini se ajo është i dërguari Allahu. Pra fjala e tij është më njëherë pas fjalës së Allahut dhul xhelal. Prandaj ki kujtes o musliman, kur të thuhet ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ti më thon po unë po them. Dikujt i them, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai thot po hoxhën po them. Morë vllajën dërun ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o musliman, ai je musliman ajo. A ti kush është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam apo nuk e di? Ai vazhdon me thonë, po ka thonë buaki Hegeli ose Kanti ose Freudi ose ai tjetri. Prej gjërave tjera që duhet i kemi parasysh në raportin tonë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam është edhe ajo që ndalohet që të shkohet veçanti për vizitën e varrit të tij. Pra nuk lejohet me shkuën veçanti që vetëm të shkojmë ta vizitojmë varrin e tij dhe të kthehemi. Por nëse shkon në haç, lejohet kryerja e haxhit dhe vizita e xhamisë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në kuadër të vizitës xhamisë, vizita dhe varrit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Por ka ndaluar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vetë që njeriu veçanti të shkon për vizitën e një varri, kush do të qoftë ai person. Prandaj shikoni çfarë humnere, çfarë dalaleti kanë rënë ata njerëz të cilët thonë po shkojnë me vizitu varrin e Abdulkadir Xhejlanit, ose po shkojmë me vizitu varrin e Ahmed Rifais, ose Bektashis, ose varrin e filan dervishit, ose filan sufis, e ku ta di unë, e ku ta di. Pra nuk lejohet vizita e një varrin veçanti
madje as varet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përveç nëse shkon haç dhe viziton xhamin e pejgamberit, sepse ajo lejohet vizita xhamis pejgamberit sam, dhe atëherë kuadër të asaj vizite i jap selam edhe varet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që është mirë po dhe është çështje e lartë. Gjithashtu duhet t'i duim edhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse ata vetë i ka dashur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra raporti jon, sjella jon ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është edhe ajo që t'i duim shokët e tij. Ebu Bekrin, Omerin, Osmanin, Alin, Abdullah ibn Mes'udin, Sa'd ibn Ebi Vekasin, Abdurrahman ibn Aufin, Bilal ibn Rabahin, e tjere e tjere sahabët shokët e ti, me i dashë se se është kjo shaj e imamën. Allahu Dhul Gjelal e zgjodhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe e zgjodhe shokët e ti me qenë këta që i njohën pro sahabët. Prandaj dashuria për sahabët është shaj e dashurisë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo është shaj për dashnin dhe Allahut madhrum, dhe nuk do të mungon as dashuria Allahut Dhul Gjelal për ty. Pra nëse ti i don shokët e ti, i don pejgamberin, edhe Allahut Dhul Gjelal ka më të dashur për hatër dashnisë që ki ndaj tyre. Prej gjërave të tjera që duhet i kemë në drejtim me pejgamberin tonë sallallahu alaihi wasallam është që ta pastrojmë sa më shumë sunetin e tij, posaçërisht dietar, dhe t'i largojmë hadithet e dokta dhe të rrënshme. Dhe të kenë kujdes dietar dhe musliman në përgjithësi, ashtu është koha alhamdulillah, kohë mirë shumë, që mundësia është shumë e mirë për të gjithë, që me të vërtetë të bëhet zgjedhja e haditheve të sakta. Dhe ato gjëra të cilat kanë hyrë fe përmes haditheve të dobta ose haditheve të rrënshme, t'i largojmë prej jetës tonë. Sepse musliman sot, vllazën të ndërum, ta kemi parasysh, dëgjoni me vëmendje. Sot muslimanët e botës dhe në kalumen kanë qenë dhe janë me përplot risi, përplot gjëra të cilat nuk kanë të bojnë me fe. Disa prej tyre janë bërë në emër të haditheve. Ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, por ai hadith nuk e kanë ditë që është shumë i dobët. Pra nuk e arrin shkallën e saktësisë prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ose ka qenë hadith i rrëshëm sikur që kemi përmend në një ligjërat tonën më hershme. Gjithashtu duhet të jemi fort të kapur për sunetin e tij dhe me i dashur ata të cilët i përmbahen sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra me i dashur, nëse nuk mundesh vetë me i praktiku disa sunete, disa urdhrat e pejgamberit, me i dashur ata të cilët i praktikojnë. Sepse ka mundësi ndonjëherë njeriu vetë nuk e ka arrit atë shkollë, apo vendi i tij, pozita e tij, situata e tij, ku ta di, diktatorizmi i madh që bëhet, dhuna psiqike që bëhet ndaj një shoqërie, nuk e lejon që ai të praktikojë disa sunete. Por ti duhet me i dashur ata të cilët i përmban sunetet e pejgamberit. Nëse vetë nuk mundesh me i dashur ata të cilët i përmbahen sunetëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Gjithashtu do t'i urrim ata të cilët shpikin, janë rismitar, shpikin gjana bidate dhe kundërshtojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra do t'i urrejt ata, mos me i dosht. Ose do t'u diskutojmë me ta, t'ja u sqarojmë gjëra, sepse ne kemi shumë njerëz edhe musliman të cilët janë ignorant, të cilët nuk e njohin mirë sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, jetën e tij, dhe i urrejnë sunetet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe na po shumë musliman këtu, të cilët i fal 5 vakte, edhe është haxhi 5 herë 6 herë haxh, edhe i urrejnë djemtë të ri që kanë shumë ikrat, i urrejnë vajzat të cilat janë mbuluar, ajo është obligim, detyrë. Madje urrejnë edhe shamin që është farz. Ose urrejnë për shembull një lloj animi ka disa rregulla të islamit. Sepse na jemi shqiptar, jemi në Kosovë, jemi në Evropë, po dojna me shku në Evropë e kështu me ra. Dhe na she Evropa, na she Amerika, na she këj tjetëri, aj tjetëri, ja? Apo ndëgjojmë si fjallë, apo nuk dëgjojmë. Dhe fillon ti me u zhvesh dal nga dal për islamit, për hatër të kujt të Evropës, për hatër dikujt atje ku ta diune. Pra ndaj do të kemi kujdes. Pra nëse nuk e ki atë mundësi që vetë mi praktiku ato, e ki obligim mi dasht ata të cilët i praktikojnë sunetet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Gjithashtu duhet t'i refuzojmë të gjitha fjalët dhe mendimet apo idetë të cilat e kundërshtojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kushdo qoftë ai person. Pra, mund është për shembull, po marrim një shembull. Edhe pse ne musliman sot jemi musliman, po sikur që përmenda më herët nuk e kemi busullën e qartë, rrugën se as kiblën spedim ka e kemi. Nuk kemi një kokë që na udhëheq në rrugë tim. Po ka mundsi një person mesin tonë me qenë antar i një partie
cu creatorii, liderii a sua partie respect